بسم الله، كلا يوريا ولا جنبنا تبلش برلين إن شاء الله. طب والله تو كلا لقت سجورة ناس كهيه ما أربعة بتاعك شامي. لكن أمون بريس بس متسها أصلا بريس مزاي يا بس منو؟ سيثار بتاعني دي. راي بروت يوم شلي إفطار كرثار نوجا. أنا تاي ما أركيه. بريس ما كان شيء. Oje, ma, na kosh përdere prejt më te për e me, dhe që va, dhe fa kalzuni i qaje. Farova dhe i qaje si pjeqët këna së të voli. I qaje e kështë ndaf qie që që di rëfim, ose kësha në se mesile si i thamë shë kanë ja. Babi im, kishtë erë dhe shuak dhe vetë një iftar, e në edhe ishën ato asinja. Njën i thaj duhet në esin të hana sa a thajrë në zoni, qëtër i thaj nuk duhet prijasëm, a më shikirë që njerëzit ledzojnë e në mësojnë. Për të asua skajt këtë mua bet, njën i gjihic nuk foli, a më hanë të ka dale në qëtë tha. O bura, s'ka nevoj për polemik gjatë iftari. Në kam sa o i dash njën a.s. gjithë duhet bëjmë. Njën i që ditët i tha, po a thaj ka dhe një hadith apo dhe një vërejtje për këta? Po, tha kjo i pari di. Ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, do të vazhdojnë njerëzit të jenë në mirësi deri sa i shpejtojnë iftarin. Vazhdoj kishua ki babit temen tha, ne do vazhdojmë ti nga merë deri sa shpejtojnë me iftar, nuk të avonujmë bas e zonit kotë, kjo nuk është për mirësis. E në herën qëtër pëjti dhe një gjorë që s'kuptuan isha. E, buon që në pelas. Si në qovë, zëti shpër blakë.